Shala dhe Antoine Walker për topin e parë, cili përfundon në duart e Don Polloshkës. Don Polloshka. Tentim për treshe nga Anderson. Johnson. Russell Smith për t'u kundërpërgjigjur. Vjen treshja menjëherë shpejt. Singu edhe njëherë për 3 pikë. Kësaj radhe tregohet i sakt. Bukur, deri në fund shkon playmakeri i Prizrenasve. Për 3 pikë ndalet edhe Don Polloshka, nuk është i sakt gjithsesi, aty është Antoine Walker, ekipin e Perdon Cable Prizrenit. Helms deri në fund shkon. Helms kërkon hapësirën, e gjen, realizon edhe njëherë i sakt. Edhe në Johnson. Do të thonë për 3 pikë, realizon Jordan Johnson. Kthen topin tek Walker, që do të tenton për 3 pikë, Antoine Walker. Lenzel Smith. Dhe deri në fund shkon Lenzel Smith. Cingu për një tjetër treshe. Realizon edhe një herë. Loj 1 me 1 Anderson me Smith. I sa nga një pozit mjaft e vështirë. Nuk ka pikë të lehta nën kosh për Prodon Cable Prizrenin, teksa në kundërsulm ndalet Anderson për një tjetër treshe. Smith bukur tek Terrell Beck, i cili nën kosh realizon, cili dyfishohet Lenzel Smith, e vjedha top dhe hum shpejt. Direkt në duart e Don Polloshkës pason, i cili e gjen Gjito Bon nën kosh. Nuk shkon pasimi Johnson. Do të tenton kësaj radhe për treshe, realizon Jordan Johnson. Anderson dalet në gjysmë distancë e sonte në formë fenomenale është. Çerekut e parë të abi vjedhur nga Lenzel Smith, kërkuar nga trajneri Adnan Rifati. Nixha gjuan për 3 pikë, realizon Ariana Zemi. Ndalet në gjysmë distancë Ariana Zemi. Lenzel Smith, Nixha deri në fund, Ariana Nixha. Azemi. Gjito Bo, deri në fund. Me një ngulitje, Azemi. Helms, deri në fund, realizon. Bukur ai top tek Arbër Sinani. Ariana Azemi. Kthen topin tek Atik Kushi, që gjuan për 3 pikë. Helms për 3 pikë, realizon. Helms tek Gjito Bo. Walker e kontrolon vijën. A është treshe? Walker i lirë për një tjetër treshe. E Nixha, Dasyla për 3 pikë, realizon Rën Dasyla. Don Polloshka me një floater. Nuk qëllon, por është aty. Antoine Walker. Cingu edhe njëherë tentim për treshe nga Anderson. Nuk i qëlloi. I Qereku, por Vllaznimi nuk po ndalë. Jerry Cole Helms ndalet në gjysmë distancë, realizon. Helms për 3 pikë, edhe një herë i sakt. Don Polloshka për 3 pikë, realizon. Edhe shënuar është asistuesi kryesor. Walker bukur kontrollon gjithçka në kosh, realizon. Dhe deri në fund shkon kësaj radhe për të qëlluar pikët e tij të para nga loja. 1-1. Topi vjedhur tash pikërisht nga Antoine Walker. Deri në fund me ngulitje. E qëllon pikën e tij të 22. Mjaft të mira të tij. Azimi me një solo depërtim. Kawami One. Terrell Beck. Izi e mirë e tij shkon deri në fund, Terrell Beck realizon dhe ndalet në mënyrë të pa. Azimi. Ariana Azimi deri në Pra topin tek Terrell Beck, që qëllon edhe për 3 pikë. Bukur tek Lenzel Smith, i cili me ngulitje e përfundon aksionin. E shohim edhe një herë ngulitjen e Lenzel Smith. Zimi. Kushi për 3 pikë. Ati Kushi nuk është i sakt, por është Helms. Arbër Sinani do tenton për 3 pikë realizon. Kryeziu, gjithë shkon vetë në fund realizon. Vetëm Sinani do tenton për 3 pikë, e pati kohën të vendoset, pozicionohet. Edhe një tjetër treshe e Gjakovarëve e 15-ta. Terrell Beck në anën tjetër tenton shkon vetë deri në fund për të qëlluar. Nuk arrin nervozuar Ivan Koljevic. Bukur ai top tek Gjito Bow nën kosh. One. Dalet në gjysmë distancë. Gjito Bow e kontrollon mirë atë top. Gjen edhe njëherë Arbër Sinanin. Top i vjedhur i Prizrenasve. Edmond Kryeziu shkon deri në fund qëllon Ray Anderson. Tek Gjito Bow, i cili shkon vetë deri në fund. Kanë topin tek Terrell Beck. Tjetër treshe, Terrell Beck. Po tenton të bënte diçka më tepër. Mbrojtje e mire e Ronda Sylës, i cili shkon deri në fund me ngulitje përfundon në aksionin. Marrin topin në Gjakovarët, bukur ai top tek Trey Anderson. Ngulitje fenomenale e tij, shohim asistimin e Ariana Azemit dhe nuk ka pikë nga Prizrenasit Azemi. Deri në fund vetë shkon, realizon. Marrin Prizrenasit Smith, Terrell Beck, i cili shkon deri në fund. E që 2 minuta e gjysmë deri në përfundim, po tentojnë në maksimum të e shfrytëzojnë këtë Prizrenasit. Ngulitje Lenzo Smith, Azemi. Deri në fund, Arian Azemi. Reali. Të Wami Wan shkon deri në fund, nuk qëllon, është aty Edmond Kryeziu. Cili e me Dalet për 3 pikë Arian Azemi. Bukur tek Kryeziu, bukur tek Terrell Beck që nuk qëlloi gjithsesi, vjen nga plani i dytë. Deri në fund shkon Trey Anderson. Double-double i kompletuar nga Jericho Helms 18 pikë 10 kërcime. Futko, lëvizje fenomenale të tij. Edmond Kryeziu realizon treshe. Sekondat e fundit tashmë shohim përshëndetjen e trajnerëve. Vllaznimi arrin fitore më se të merituar sonte në një ndeshje të cilën e kontrolluan që nga fillimi deri në fund.